Të dielën e kaluar më 18 maj, në mjediset e La Primavera Event Center në Woodbridge, u qel ekspozita Spring Art Show e mbështetur nga RH Scholarship. Ky organizim tashmë disa vjeçar, edhe si vjet bëri bashk shumë artistë shqiptar me banim në Kanada. Por në dallim nga vitet e kaluara, ekspozita e si vjeçme u mbajt vetëm për disa ore qelur në të njëjtat mjedise ku vëllezërit Korçar, këngëtarët Endri dhe Stefi, po në organizimin e RH Scholarship, dhanë një koncert për disa qindra bashkëanëtar. Kësaj një publiku mjaft të gjerë ju dha mundësia të shijojnë përveç muzikës edhe punimet më të mira të disa dhjetra piktorëve bashkombas. Përpara se sa t'ju prezantojmë të gjithë të plejadë artistësh që janë nga më të rinjt, edhe deri ke ata që janë më profesionistë, që kanë filluar artin e tyre në vendin tonë të lindjes dhe që e vazhdojnë edhe këtu në Kanada, do doja të bëja një koment të vogël. Kur mblidhemi kështu bashk, është një kënaqësi e veçantë, por edhe një detyrim që e kemi jo vetëm ndaj komunitetit tonë, por edhe ndaj brezit të dy të artistëve që e kanë filluar karrierën këtu në Kanada. Edhe kush më bukur se sa zonja Teuta, edhe RH Scholarship, që i krijon këto mbrëmje me aq klas dhe të rregulluara kaq bukur siç është kjo këtu sonde, por dhe që na ndihmojnë neve të gjithëve në misionin dhe një detyrë shumë të fisnike dhe të rëndësishme që kemi, që ta mbajmë traditën dhe kulturën tonë. Megjithse brezi jon nuk ka për të shkëputur përjetësisht nga vendi ynë, është detyra jon kryesore dhe madhore që të sjellim dhe fëmijët tanë këtu, ta sjellim dhe këtë brezin e ri, që ta vazhdojnë akoma më tepër traditën krah për krah, prindërve edhe komunitetit tonë. Prandaj Teuta, unë doja të thoshja edhe besoj se shpreh edhe mendimin e të gjithëve këtu, që respekt edhe mirënjohje për këtë detyrë kaq fisnike dhe që keni marrë flamurin ju dhe RH Scholarship këtu në Kanada që të mbani të gjallë traditën dhe kulturën tonë. Shumë faleminderit juve për prezantimin dhe gjithë artistëve që janë sot, që na janë bashkuar, dhe gjithë të tjerëve që kanë ardhur në këtë event të bukur. Shpresoj që do kënaqeni dhe të bëjmë gjëra akoma më të bukura. Ju falenderoj. Punimet janë shumë të bukura dhe të mira. Mendoj që do ju sjellim pak emocion dhe nostalgji, se disa piktura janë edhe nga Adeu ynë i dashur. Mirë se erdhët tek prezantimi i kësaj ekspozite, Spring Art Show. Ne do të prezantojmë 45 vepra arti, të cilat janë të ekspozuara fizikisht këtu, por gjithashtu kemi edhe piktura të ekspozuar virtualisht. Kjo e bën këtë edicion edhe më të larmishur dhe më të pasur. Veprat e realizuara janë në vaj, në akrilik, në charcoal, gouache, akvarel. Kemi kënaqësinë të prezantojmë edhe dy artistë të reja këtu që marrin për herë të parë pjesë në këtë ekspozitë. Pasi misioni jonë është të ruajmë trashëgiminë kulturore, gjithashtu të rrisim grupin tonë me artistë të rinj. Një falënderim special shkon për RH Scholarship për promovimin e vazhdueshëm të kulturës kombëtare dhe artit. Një falënderim shkon edhe për të gjithë artistët për punën, për pasionin dhe për kontributin e tyre të shmuar në organizimin e kësaj ekspozite. Po ashtu falenderojmë grupin koordinues të artistëve shqiptaro-kanadez për bashkëpunimin e tyre efektiv me RH Scholarship edhe me gjithë artistët e pranishëm. Një falënderim shkon për gjithë vizitorët e kësaj ekspozite, se arti merr kuptim kur ndahet edhe përcjellet me gjuhën universale të tij. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Ju uroj një mbrëmje muzike shumë të bukur në praninë e dy artistëve, vëllezërve Prifti, që gjithmonë na japin gëzim, energjinë e tyre dhe një atmosferë shumë të bukur festive. Faleminderit edhe kalofshi sa më bukur mes pikturës, muzikës edhe miqve të mirë.